Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, në këtë mbrëmje ku përkujtohet kjo ngjarje e rëndësishme historike për mbar kombin shqiptar. 101 vjetori i kryengritjes së Malësisë dhe ngritja e flamurit në Teçiç, këtu në kishën e Shëmparit nga shoqata Malësia e Madhe, ka ardhur një mik i ftuar nga Malësia, një student i cili po studion për drejtësi në Universitetet e Tiranës, i cili vjen këtu për të sjellë kumptesën e rastit në lidhje me rëndësinë historike të kësaj ngjarje, e cila shënoi, si të thuash, fillimin e pavarësisë së Shqipërisë. Ajo ishte shpallja de facto e pavarësisë së Shqipërisë, pastaj shpallja de jure ishte me ngritjen e flamurit kombëtar nga Ismail Qemali. Kemi të nderuarin zotin Anton Lulgjuraj. Zoti Anton, jeni i ftuar nga Malësia për të sjellë këtu një mesazh, për faktin që kjo ngjarje e rëndësishme e kombit shqiptar është një ngjarje që nuk duhet harruar sepse ajo hodhi hallat e para drejt pavarësisë së gjithë Shqipërisë. Po, është shumë e vërtetë, ngritja e Malësisë Madhe është një datë e veçantë në historinë e kombit shqiptar dhe popullit shqiptar në përgjithësi. Populli shqiptar gjatë historisë ka kaluar për shumë faza, por kryengritja e Malësisë ishte një ngjarje që për herë të parë, mbas flamurit të Xerxes Kastriotit Skënderbeut në Kruj, ngritet flamuri në Malësinë e Madhe në Bratil të Deçicit, e cila i llagoditën e parafundit sundimit otoman në ato Troje, duke e bërë që një vit më vonë, nga dora Ismail Semadit dhe Luis Gurakucit, flamurit të ngritej në Vlorën legendare dhe përfundimisht Shqipëria shpallte me vetësinë e saj. Për sa i përket rëndësisë, unë mendoj se përveç aspektit historik duhet parë edhe nga një këndvështrim tjetër. Si është pozita e shqiptarëve në Maltëzi, e shqiptarëve në përgjithësi pas një shekull plot këtyre datave të mëdha. Për fat keq, edhe pse në 100 vjetorin e shpallës pavarësisht Shqipëris kemi dy shtete shqiptare që për herë të parë mbas pluralizmit çështja shqiptare del në dritë, por shqiptarët në Maltëzi akoma janë në robëri, në pa drejtësit, në kthetrat e pa drejtësive malazeze, të cilët dita ditës vetëm munduan se të realizojnë projekte se dalin nga laboratorët e tyre për asimilimin e shqiptarve dhe zhdukjen e shqiptarve në përgjithësi në shtetin e Malit të Zi. Ju vini nga Malësia, jeni student në Tiranë dhe jetoni me ngjarje dhe me hallet e Malësisë. Një nga problemet në Malësi ka qenë problemi i ligjit mbi mbajtjen e flamurit. Vërtet Mali i Zi mund t'i fitoj disa hapa drejt integrimit europian, drejt integrimit plot europian, por t'jeni të sigur dhe ju garantoj që Mali i Zi asë njëherë nuk do jetë pjesë e familjes Mallë të Bashkimit Europian pa realizuar drejtat e shqiptarëve. Me saksisht është ligji për sigurinë dhe rendin publik, i cili në mënyrë kategorike ndalon mbajtjen e flamurit kombëtar shqiptar në tubime, në festa kombëtare. Do me thënë, nuk mund të mbash flamurin pa kërkuar leje në organet përkatëse, se janë Ministria e Punëve të Brendshme ose organet policore. Unë mund ju bëj pyetje ju në cilin vend botës ndodhë që pakicave kombëtare të ndalohet identifikimi me simbole kombëtare dhe ju siguroj se nuk ka asë një vend tjetër përveç Malit të Zi. Edhe ky është një ligj diskriminues, një ligj antikushtetues, i cili besojmë se shpejt edhe do shfuqizohet, por normalisht ky është plan se kjo është kartë e nxirrë nga politika malazeze për ta spostuar vëmendjen tek flamuri kombëtar, duke munduar se e zgjidh politika të përqendrohet tek flamuri dhe të harrojnë këto probleme të tjera që janë plaçkitja e pronave në Malësi ose problemi kryesor të cilin ne edhe si organizatë që jemi Forumi Demokratik për Integrim e konsiderojmë që veçqeverisë lokale për Malësinë e Madhe ose thënë më thjesht komuna e Malësisë me qendër Tuzën. Tu ndër malësor ndjet një shqetësim në kuadër të 100 vjetorit pavarësisë, duke sikur nuk po jepet vendi i duhur kësaj ngjarje dhe Dexhi Lulit në kuadër të festimit të 100 vjetorit pavarësisë. Cili është opinioni?
të komandantit lezëndar Det Zoluli, nuk është dhënë merita se do duhej se shteti shqiptar t'ja jepte heroit kombëtar Det Zoluli. Për arsye se ai në moshë thyrë ka udhëhec kryengritjen e Malsisë, 71 vjeç, u ka prim malësorëve në kryengritje. Edhe është qiruar vendi. Kështu që mendoj se në nisin vjetorin e pavarësisht Shqipëris, unë edhe në fjallën e rastit do përmend, nuk do festohet në mënyrën se do duhet festoj, sepse nuk u dërdhë gjaku, nuk u nënshkruan aktet e para, akti e smalës e malit, akti i Vlorës, i vitit 12, nuk është akt që tregon ose që shfaq këtë pavarësi që është sot. Në Vlorë pavarësia shpall në emër të gjitha trojeve shqiptare. Për fat të keq, më shumë se gjysma e territorit është jashtë kufirit të Shqipërisë. Dhe kjo tregon se edhe nisin vjetori do na xhej të ndardhë të coptuar jashtë trungut, jashtë kufirit administrativ të Shqipërisë. Po shpresojmë se ne gjeneratat e reja bëhemi bashkë, se kjo është arma më e fortë që mund ta kemi nëse duam të realizojmë aspiratën tonë kombëtare, se është bashkimi i trojeve shqiptare. Vetë një zeshë që ne të bashkohemi, të lem përçarje, të lem dasit, por për qëllimet caktuara të bashkohemi dhe të jemi bashkë për të realizuar ëndra tona. Do të ndonjë faleminderit dhe suksese në fjalën tuaj. Faleminderit shumë.